Qënga 20 prilli për të 6-ën herë, në seancën e sajentës u solën për votim dy marrëveshje ndërkombëtare. Nuk mund të fillojmë pa kuorumin e nevojshëm i cili është për marrëveshje ndërkombëtare. Por pavarësisht që arritën të mblidheshin mbi 80 deputet, sa nevojitën për votim të tyre, partitë opozitare nuk i dhanë për krahje marrëveshjes së kredis mes qeverisë së Kosovës, Kostit dhe Bankës Gjermane, duke mos marrë pjesë në votim. Për 2 vjet qeverisë Kurti, Kosti po hyn në kredinë e 2. A ka kapacitet financiar që Kosti për 2 vjet i paguaj 2 kredi? Dhe ajo kredi tashmë është kthy. Në datën 1 qershor të këtij viti është kthy e plot nga Kosti në llogarinë e vetme të thesarit. Kjo neve na ka ardhur si kërkesë nga Kosti, nuk po që ne po e ngarkojmë Kostin. Pas këtij diskutimi opozita nuk mori pjesë as në votimin e marrëveshjes së kredisë mes qeverisë e Bankës Evropiane për ndërtimin e zhvillimin e projektit ngrohja solare e Prishtinës. Nuk është vaji jon pse tashë 3 muaj ditë i kina agjendën dhe s'arrinim i përfundu. Jo vetëm marrëveshje ndërkombëtare që duhen me 2/3, mirë po edhe projekt ligje tjera të cilat i kim pikërisht në këtë kuvend të Kosovës. E qysh mundesh me fol për zvarritje kur dihet objektivisht që këto nuk kalojnë nëse Partia Demokratike nuk i voton? As edhe një herë të vetme grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje nuk ka pas pretendime për kërcënim ose për themi për devijim të seancës. Mos pajtimet vazhduan edhe mes deputetëve të tjerë. Prandaj, kryetar, menaj që juve ju duhet. Pas kësaj, seanca u ndërpre, duke bërë që veç këtyre marrëveshjeve të dështojnë për tu votuar edhe 15 pikat të tjera të papërfunduara nga seancat e muajit prill, maj e qershorë.